Nuk e di, po tani baba. Bluzën, ja ku e ke. Tani baba. Do në e zidhësh halin? Që halin keni? Po për Sara pra. Ha, nisemi. Po, ja ta vesh bluzën. Shumë mirë, vishë. Jo, shumë mirë, ba. Vishë më mirë kur shkon stadion. Po, është me mëngë shkurtra, ba. Ha, është dhe material skandaloz, më ba. Mbaj mundun kur e vishë e vogël atëm, grise gjithë trupin. Pas ka hyrë në uj bluzë e i me fatë. Ua, sa e vogël që nga bërë. Apo me qaj ke larë këto roba këshu kanë mërë kashë në uj. Filluat prapë jo. O, ba, të bëtom, pësa radhe nuk e bëra unë, kjo e mendoj. Jo, jo, e mendova, ba, po e mendova për mirë, që të shkojmë qita të ku jemi nisur. E, po. Masi fes të shkëm. Oh! Po hëndo t'je shi që nga bërre. Qa bëra unë, apo ti pra mendove, ideja jote ishte. Ishte ide fantastike, fat jo, kujt pare dhe ja thashe dhe unë. Po nuk është asë njëherë ideje mirë që të gënjesh mu i teze. Mu i teze, por kjo ka lindu me një prill, ti të renave. Fation, shumë gabim që i flet motrës asho. Mos i bërtit Fationi ti, se Fationi ishi sinqert. Edhe Dora është sinqert. Po, po sa po pranoj që gënjeu? Nuk gënjeu, i dha tjati një bluzë që ti silte fat. Nuk është bluza e ti e Fatit. Po mund ti silte fat, ku e di ti? Pra Fation, shumë gabim. Mos i bërtit një pitim ti? Ashtë edhe një pim, dhe është kuqes. Edi. Se e thu dyherë, edi. Kë më gre nervat. Sa shumë i e dhe? Nuk mere më me ty. Mjaft tani. A, ullo në aty. Ma me ta u zonë. Berti. Pari se në pushoj shiu. Deri sa të pushoj shiu. Këta të dy, vetëm zinë. E qëtë për? Po t'i bëjmë të flasim pa u zënë. Po këta sa hapin gojnë zinë. Zinë se duhen, pra. Qa, t'i bëjmë mos duhen? O, bëjmë ti. T'i bëjmë të flasim pa u zënë. Si bëjmë kjo? Po nuk e di, duhet i thonë gjërat e duhura njëri tjetërit. Gerta, për shumë, mund t'i thot edit. Mund t'i thot edit që është veshur bukur, sa. Se është veshur dhe veshur bukur? Pa mi më mirë, ja thot për t'i bërë qefin. Jo, se do t'i tuket si ironi, pas t'i. Se Gerta është pak ironike si natyrë. Ashtu është. Një qeta. Gerta mund t'i thot edit që i pëlqen që ka një biznes të pavarur. Që i e pliri. Po, edhe, që i thot edit? Këtë di unë, ti e ke vla.